Këtë Ramazan. Këtë Ramazan. Këtë Ramazan. Këtë Ramazan. Unë do të qëndroj në shtëpi. Për të mbrojtur mjekët. Infermierët. Për të mbrojtur superheronët. Familjen e ta, fëmijët e mi. Të mbroj fëmijët tan, fëmijët, miqt. Këtë Ramazan unë do të lutem për botën. Por nga shtëpia. Nga shtëpia. Në shtëpi. Të lutem qëndroj në shtëpi. Ti mund të shpëtosh jetë. Ti mund të shpëtosh jetë. Thjesht duke qëndruar në shtëpi. Duke qëndruar në shtëpi. Kështu mbron veten. Dhe njerëzit e tu më të shtrenjtë. Qëndro në shtëpi dhe ndihmo të shpëtosh jetë. Këtë Ramazan do ta kaloj iftarin në shtëpi. Sepse kështu mbroj stafin mjekësor dhe shpëtoj jetë. Shpëtoj jetë. Dhe shpëtoj jetë. Shpëtoj jetë. Gëzuar muajin e Ramazanit. Gëzuar muajin e shenjtë të Ramazanit. Gëzuar Ramazanin. Gëzuar muajin e Ramazanit. Gëzuar Ramazanin.